shkujtuar deklarata e dy korrikut e vitit 1910 si moment i paharrueshëm politik dhe historik për 114 delegatët që lexuan atë 30 vjet më parë, e cila u konkretizua me kushtetutën e Kaçanikut të 7 shtatorit të pati viti, deklarata e miratuar nga 114 delegatët të asaj kohe ishte akti politik dhe juridik me cilin Kosova përfundimisht i pranoi të nënshtrohej hegemonisë dhe i hapi ujë artikulimit të shtetësisë së Kosovës, e cila u konkretizua me kushtetutën e Kaçanikut të 7 shtatorit të pati viti. Edhe dy korrikun kërë kemi fillu, mas takimit libishtës, ne kemi fillu begunë sa minjarë, se mullë api mullë dhe spjekët. Qarë është Fituan status në barabart të gjithë shqiptarët në gjithë popujt tjerë të Jugoslavisë. Dhe i tash është gëzimi më i madh që ne e kemi përjetuar në jetën tonë. Dhe veç mua më uru të gjithëve një gjatë të mirë kështu për të gjithë popujt që jetojnë në Kosovë. Duke u nisur nga vullneti i shprehur vendosmërisht anën banë Kosovës nga shumica e popullsisë së Kosovës, vullnet ky i sublimuar edhe në deklaratën e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, për pozitë të re kushtetuese të Kosovës, si dhe duke u nisur nga roli dhe pozita e kuvendit të Kosovës si organ përfaqësues dhe kushtetutdhënës më i lartë i pushtetit dhe i veçeverisjes në Kosovë, kuvendi i Kosovës solemnisht shpall deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabartë në kuadër të Federatës, Konfederatës të Jugoslavisë si subjekt i barabartë me njësi tjera në Federatë, Konfederatë. Më shumëdejtë, a një një sehne? A një një vë? Ja. Një një dhe Kosovë. You see the doors are closed, delegates are waiting outside. What is your opinion? I think they should hold a meeting. They should hold a meeting, but they're not opening the doors. Beside the point. When the meeting was held before the French Revolution, it was held on the Royal Tennis Court. So there's nothing in any constitution that says that assembly has to meet in a particular building, or that there has to be as a quorum. And the delegates have to recognize the quorum and the authority of the meeting, and that's all that's required to hold an assembly.
Unë mesin tonë është zonja Eva Brentley, ajo dëshiron të përcjell mbledhjen e kuvendit të Kosovës dhe mendoj që kjo është gjallë e mirë, kjo është eksperte e njohur ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Well, I think this is not to be allow the parliamentarians in the building is rather not going to solve the problem, it's going to continue, the problem will continue if it goes on like this. And it seems like the rights of the people of Albanian origin should be respected, otherwise there'll be no solution to this situation. Falenderoj gjithë pjesëmarrësve që keni marrë që për nga një pjesë në përkujtim të kësaj dite. E falenderoj veçanërisht kryetarin e komunës të Kol Halitin që në kam leru. Me këtë qarde, pas ka pasë në cime arë Refik Ahmeti, pas ka qenë në zonë, së ku ka jashtë vendit, për në ryshe, a i ka qenë atër kryetari kuvendit komunal të vitinës, dhe ju përshëndes dhe ju të shërmirë sa. Të ndëruar të pranishëm, jemi mbledhur sot në të ditë solemne në ndërim të dhe respekt të dy korrikut të vitit 1990. Në këtë ditë, 31 vit më parë, delegatët e kuvendit të atëshëm të Kosovës nxorën deklaratën kushtetuese. Sot kemi nderin të i kemi këtu në disa prej tyre dhe njëkësisht shprehim nderin për ata delegatë që tash nuk janë në mesin tonë, të cilët disa edhe kanë ndruaj. Andaj i nderuar të pranishëm, duke qenë të vetëdijshëm për momentin historik para të cilit ndodhej Kosova, delegatët e atëshëm të kuvendit të Kosovës me dy korrik të vitit 1990 miratuan publikisht para kuvendit të Kosovës dhe deklaratën kushtetuese me të cilin Kosova është shpallë njësi e veçantë në kuadrën të Federatës së Atëshme Jugosllave. Ky ishte një akt historik i pritur moti dhe që shprehte aspiratat çekullore të popullit të Kosovës për mbretësi shtetërore dhe territoriale nga Serbia. Miratimi i kësaj deklarate ishte padyshim një akt me rëndësi vendimtar për historinë më të re të Kosovës dhe popullit të saj. Ante fshati Lëbisë, si çdo herë, tani edhe në përkraj të kësaj deklarate, e mirëpriti aktin dhe hapi i dyrt ku ofroi përkrajën e delegatëve nga Vitinja dhe u zotua se në diskrecion të plot do ta mundsoj ambientin, sigurinë dhe organizimin e mbarvajtjes kësaj mbledhje, që do të mbajt për t'i dhënë përkraje të plot deklaratës së dy korrikut. Mbledhje kjo e cila para 31 viteve u mbajt në shtëpinë e Hevzi Ibrahim, por në këtë shtëpi që jemi sot. Në fshatin Lëbisë, andaj për ndër të saj sot do të zbuluat pllaka përkujtimore shtëpi e delegatëve të kuvendit të komunës së Vitinës. Në përkraje të kësaj deklarate kushtetuese të korrikut 1990 dhe ne jemi falendërues dhe kemi nderin të i themi falendërim disave për tyre dhe njëkohësisht të shprehim nderin për ata delegatë që tash nuk janë në mesin tonë. Sepse si çdo herë që nga viti 1912 fshati Lëbisht ndihet për herë krenar dhe ka ditur që çdo herë gjatë gjithë historisë së tij të mësë kurse asgjë në mbledhjen e kauzës për çështën kombëtare. Urime Lëbisht, urime familje Ibrahim. Tashë të thëmë të sa fjallë jashtë të kësaj. Një falendrim të veçantë
ja kisha bon Refik Ahmetit, më kujtohet më si jam delegati gjallë i asamblerit, kur imi të bukë këtu, ka qenë kushte mjaftë të vështira. Ashtë dartë me si vëru fshate, mi qitë sigurimin, jashtë për më nësë nga zonë policia. Edhe unë e nisha vetën shumë të obligum që më s'po më ndohet të qka. Kemi hi, për në këtë lokal, Refiki ka qenë këtu, edhe e këmë pyjtë. Shoko kërëtarët, e shoko e kemi thonë, si kemi thonë zëtë mi. Nëse vinë policia, apo qëndrojnë, apo përshëndonë, ajë mu përgjesh kështu. Tha sa më takon mu, unë jëmë për me qëndru, tha vendës një ju. Edhe vendësën gjithë bashkërështë edhe kemi qëndru. Edhe ka rrëdhë gjithë gjithë regullë, në ndihë në matën pikat e programën të kratën kushtetuse, delegat me numërt nuk e di se sa kanë qenë, veç kanë qenë shumica. E në veç anti, ka qenë Mika Perić, i cilin a ka përkra edhe me diskutim, edhe me vota, edhe me gjitha. Aktivist shumë i veçantë ka qenë Basti Sulimoni që e përshëndes, e falendroj që ka organizu, po kjo jashtë a protokollit, e këshin pasmë në aprovu lëpishtë a po gëzohet, na mi pranu, mas po gëzohet, mas alem kanë tregu. Pashe përsebet, më fa një shprej përsebet po është dhe ashtë më tregojshë në fillim, po qërtu, ma bëndë këtë punë. Po i falenderoj që kanë pas besim dhe kanë arë në kanë zilë fshatin të ullë. Në veç anti e falenderoj e krem Brahimi që ka qenë shumë i angazhu edhe e ka organizu edhe në ka mirë pritë në këtë lirë që e kemi kry me sukses. Ta shë e kështë dhe në fjallën kryetarë të taneshëm mas ljuftës se në ka qenë para ljuftës me të mërë fjallën në që ka të shërën në ku. Parim dhe vjetë shumë. Mas kretarët të të mërë fjallën e kërën Brahimi, se ka atë ishka me thonë. Parim dhe vjetë shumë dojë. Respekt, për shëndetje për gjithë prane shumë, që jeni këtu prezant, edhe struktura komunale, komendant, edhe qytetarë, vlaznesht, libishtës edhe dojë, një kësesht, edhe ju të tjerë që jeni me djeqkrumë elektronike, nga mërgota, lëbishtas që e një këto prezant, veçanti, respekt për gjithë, edhe për ata që vërtet ka kontribuna për vitën me desenje, për shtetë ndërtim. Edhe atës që nuk jam, natërështë një përshëndetje institucionale, e këni përshëndetje në atë folet edhe nga ishtë delegatët dukë rikut, edhe ata gjollë që ka janë, për dhe pej djemve të altjus një saliut edhe të kadrije smollet, që ishim prezant. Se në takim, në zirit gjithashtu për gjollëve dhe Osmani. Ata kam shku për Prishtinën, jabunë një pritin me gjithë mbromi dhe taku misereshë, se dhe kemi një cikl të shënimi dy korrikët, që e kemi tashme tradicional, statutor, vazhdojmë aktivitit të tjera në Begunës, po ju rasishtë se të kemi orë Lëbisht, po shka këse Lëbisht të vërdet ka meritu dhe mandjen sëtë, me rosën e 31 vjeturit që një me dy korrigu kësaj dote që vërtet i ka likun familit e isperisë Kosovës, e ka rinisë, e ka rifilu një frymë të rejtë që të ndërtimit e se dhe sublimu më vojnë, naturisht me luftën në fundit edhe pas luftës me oktet e tjera për cilëse juridike edhe tash me shtetëformimin që tash për e këzërë në liri, po naturisht asë njerë për e harru dotat kërësure historike, kontributin asaj pleodet shajtë që ka kontribu edhe vitët 89 dhe 90, po gjithashtu edhe maherë, pa tjede përshka këse kërës zingjirë vazhdimësi, vedia shtetënore është vedia vazhdimësies, gjenerotat ju në kryu, për ju në kryu edhe ju në inspiru për i dikujtë, gjenerotat e vjetër kanë arritë, gjenerotat e areja me bord vedien komptore, sikur që e ka bo 68-ta, e ka bo 81-ta, e ka bo 89-ta, 90-ta, maherat kemë të bisidu, gjersa diko shumë marë kemi dy korrigu, në delegatet dy korrigu, edhe Lëbishta që ka përkro, edhe Begunësa më vuen që ka fillu, natyresht manifestimin e dy korrigut, une me komandantin e gjenerot e ju, në marshme me pajtime me presevën të nqeten, në nën tjetër. Të tërë, ne kitë kemi kontribut gjithë, dikush, maherat, dikush më vuen, po kontributi veçant, vërtet, i degradës kushtetutës kaçanikut, është i delegat dhe atyne që i kam pështet. Lëbishta e kam pështet këtë akt të menjur juridik që Kosovën e ka bërë shtetë, po më vërësisht e ka pranu Serbia se ka pranu, më nësi ka qenë plebishet dhe vullnet i popli tunë, i cilë i sëllukun të kërë, edhe i ka qëndru pas se deklarate, edhe sëtë
ato aspirota i kemi realizuar edhe po kalim në aspirotat treja në të integrimi euroatlantike, që sigurisht se do t'i bëjmë tallëm, por shkak se e kemi një vedi e shtetënyre të organizume, institucionale, e që la aspiron, po edhe unë kompatibile edhe me qëndrat e vendosës në kuptimin e jetës edhe progresive të Kosovës përpore, që është edhe qëllimi këtë neve në aspektin shtetënyrë, po është edhe komunal. Edhe ne si komunë po punojmë me kaqikun tënë minimum këti aspekti me punë të mira tënët, po edhe duke respektu traditën edhe vlerët edhe punë në kontributin në gjitha të brezat që kanë kontribu. Lëbishta ko vërtet ka pos herën vërtet gjitha luftrave edhe luftës fundit, ko dëshmur që vërtet ne me pjetet i respektujmë, po ko dhe figura dhe njështë që kanë kontribu vërtet për, në për gjitha okë të edhe proceset që ka kalu popullion edhe Kosovën me qëndi, po edhe vitinja. One e kësha lut një minut heshti për gjitha ta që nuk janë, edhe të libishtës ko që ka që janë këtu prezant, po edhe ishtë delegat që kanë ndru jetë e dëranin dhe shtatë nëse pajtojnë një minut heshti, më dërem gjitha tërë. Kujtemi për jetë shumë. Ne si institucione komunale po mundohemi me respektu ata që kam kontribu ma herët, edhe i shkretorët. Unë edhe i kumë do dhe mirë njoj edhe i shkretorët, edhe i fikët, edhe gjithë kretorëve që kam qenë edhe mos luftës. Por shkak se procesi i shtetë formimit dhe i shtetë ndërtimit kanë shku bashkë edhe shku i nante. Ne ande kemi punë për të bërë për me qumë mundin aty në edhe gjokën që kanë derët me qumë në vanë, atje vërtet më kriju një shtetë stabil edhe me zhvillim ekonomik edhe integrum në aspektin euroatlantik. Kemi shumë detyra shtëpisë me kriju, po pa i harru dhe të të mundin, prandaj po bën përpjekje, me 14 qeshur ditën e shkrimit, ne bën përpjekje me respektu një pjesë të në që kanë kontribu. Asë njerë krejt nuk mujnë për njerë. Ma herët edhe ambullon të në, ku ka qenë ambullon të nëna Tereze, këmi respektu nëse keni po plokën atje, përshka këse 10 vite dikush aty ka kontribu. Besë onë, ku kam qenë detret, e kom në rrugë dikan që ka kontribu gjatë elmimëve vitet 90, përshka këse onë shtatje s'kom harru, dhe të si njëri që i të kuj këse gjenerot e pejtë 89, zbele do një shtatje kërë kemi qenë bërë këtë 89, e 90 kërë ne kemi punu, edhe dy korrikën kërë kemi fillu, mas takimit libishtës, ne kemi fillu begunë sa minjerë, se mullë api mullë spikët, dhe punë të mira dhëtë metodet komparative mi përdur, dhëtë me jesë përporat, prapë të nuk është mirë. Pra ndaj ka qenë vërtet, ne edhe në demonstrota, kërë kemi dolë bashkarisht. Po është një pjesë e mullë këtu, që jemi prezant, kërë kemi dolë, për shkak se kemi një obligim. Pra ndaj unë institucionalisht kom një obligim bashkë më bashkëpunëtorët, me iniciatorët, me gjithë që një plokë, edhe me falendru Lëbishtën, edhe familjen Ibrahimi, edhe gjithë për atë aspekt vërtet, shumë kontribuës vlans, jemi mirë njësë, a një plokë dhe da modeste, po me gjithë ato dhe tjetë një histori, dhe të shënuet, suku që dhe tjetë muzeo që e kryum para një 2-3 jove në vitin. Ju thash, këj projekt ka kushtu shumë ma lirë se shumica projekte që kemi investu në vitin. Po adet kam qenë ma emocionum se gjithë mërë, për shkak se mas 200 viteve, gjenerota të reja, e japë të reguim për mes muzeo dhe luftën e fundit, kontributën e fundit të dy korrikut, edhe vitet 90, edhe artefaktet, edhe aspektet historike, edhe gjitha njërë që vërtet ata me ditë se ko gjumë këtë shqiptore, për shkak se na nuk mund të kërëndurmi me vitinjen edhe me aton që nuk e kena posë, që ne kemë kolonizu të tjerë, që s'ne kalonë asë me ima sërës të të mëllit në vitinjë. Na dhëtë me bo vitinjen të më të re, po dhëtë me bo edhe me artefakt, edhe me histori, edhe me muzej, me bo edhe me teatr, me bo edhe me infrastruktur, me bo edhe me shëtiturë. Mësë me njërë, dikosh kërë të vjemë, mësë aferë kërë të kalënë, ata kalënë që përmën një kanëjare, po e bojmë bashkë, e bojmë bashkë të punu për detë, si që ishme që e ratë pika pika së lekur për ujë. Po e bojmë bashkë edhe të ti përkujtu ata që kam punu. Edhe familjet më të shenjta, edhe dëshmurët, edhe veteranët, ti respektu ata dy korrikut, ti respektu ata vitet 90 të arsimit, kërëvnum projektin sistemit të drejsave, jo dhe në kalume, unë më pëtën, thanë, ku përvnojmë numërën e porë. Thash, numërën e porë të përvnojmë të shpia që 10 vjetë këshili financimit që vëria paralele ka egzistu. Në kështë manasi, onë shte Janumzit Budrikës, onë shte Libishtës, onë shte Begunësës. Manasi, na këna posë këshili financimit të të, e këna pojë gjallë jetën paralele ka shi Sërbijës. Përëndaj, e panëm numërën e porë atje.
Dhe të të kështu, kështu në të pranun punën e njënjë tjetërit e esmi përpora. Juve që këni kontribu në atë kohë, jo vetëm juve dëve, po dhe këtë në që janë gjollë, po dhe këtë në që një prezent, familjës Ibrahimi gjithë libishtës ju lëndë, na imi kranon me punën që këni bon, si institucionës, si njerës, si bashkë qytetorë, si mesh, si dojë, si një pas i ketë. Mirë po, ju lësë me vazhdu ketë bashkë në progres edhe në krimin e vitinja së rejë, krimin e historijës të në të rejë, të mirë, prosperuse, integruse, kurinia jurën, ka me doshë këtë vanë, ka me motivu, edhe potencialet kërësure, resurset kërësure e linje nuk i vimi me që jashtë. Lufta tash ka me qenë për zhvillim ekonomik, por punësim, herej ditë vetëna ka me qenë ata që kanë me mojë për linjen këtu, kanë me punësu, kanë me zhvillu vanën, kanë me zhvillu komunën edhe ekonomikisht. Prandaj, për to e lësë gjithë, t'jemi bashkë, t'jemi unë nek, të ndërdojmë një unitetin veprus, që gjenerotet e reja t'i mbojmë këto, t'i mbojmë të kryu motivin se vdojmë e punës, tjetës, prosperitetet, progresit, për bashkë, për një vitin të rej, që rininja vërtet dhe të shvizën edhe për një Kosovë, që ne e jopë me kontributin të unë bashkëpareshtë. Orime ploka e rej për kujtimore, për dy korrikën, një me në që në më dhejtë, shimi në bromë e në dëgunë si uftet, gjithë dhe me qenë bashkë, se është do të gjithë neve kanë me qenë edhe një pjesë e modhe delegatëve për bomjes vjetër, që janë gjollë, për bomjes në mëglaturës vjetër dy korrikët, po edhe delegatët e vitinjës prezentë dhe familjët e të dhe. Falendere që mori me dhe njerë. Falendere. Ta se kësë anë fjallën e kremit, ka të shimë në shpim një një një, për qërë. Ja, ja, unë, hajtë soni, ti, ju jeni shekini bo ljubishta. Hajtë unë, masane. Po, unë, titi me avë të qëtë. Ja, unë, titi me avë. Ani, dalë unë, titi, dalë qëtë, hajtë. Po, titi. Opa. Unë, së kam shka po ullë, se jem anë alfabet, me shka të i po ullë. E falenderoj, rehi ka mejti. Që kam urë gudzim në atë kohë, u konë rëzik. I falenderoj krejt delegat e krejt katë mune. Shukë dy korrik, nuk është i lëbishtës, po është i krejt katë mune të komunët vitinjës. Nuk ka delegat që s'ka morë pjesë për qëtëllit katë mune. Qëtu. Bile, bile, edhe kroatë ka posë. Qëtu jënë konë dy kroatë. O konë një një ka përreq që o konë maj ashtë për i këtu. Edhe ati i prepuzoj si kumunë, si ase, mi jabon i përmëndorën letnicë. Se e meritonë. Tani e përshëndes gjevat atërimi. Se nuk o konë letë me organizu në atë kohë. Ka posë polici, ka posë frikë, e ka regullu shumë minjërë. Tash, du mi thonë edhe një dë tërë fjallë qera, lidhët pak me dy korrikë, po për me mbrojt dy korrikin, do të qëtër sen me bonë. Po bojmë biset me qatë Serbien, dialogi, pa dialogi, në njës, në një, vëqici, lista serbe i lomë këto punë. Na, se shqiptarë, jo vetë shqiptarë të Kosovës, por në përgjithësi shqiptaria, dohet jo 3% që e ka pasdo këra me tija, po 10%. Edhe unë e prepuzoj. Ushtria ne ta qelë një zhiro logari, na me furnizu. Ushtria në tonë me furcu, ajo zhiro logaria me dhonë njerës pare. Mas pak të 10% e kryetari 20-30, e për këti e varet fuqia njëri. Prepuzdoj ti që duhet. Me fillu kjo, unë e jam i pari, i marë më më vëtero, dhe tero në mujtë.
rinia. Kush ka budin? Bullet, ne të përpuzon, pik të mujtë ne të fillon. Fërmone, një grup. Me njësë këtë punë, të shkollum, jo mune, unë e mund të di kur gjëmë. Edhe, e forcojmë ushtrien, jo vetëm me shqiptarë të Kosovës, por në përgjësi shqiptaria, se është një shtetë një komë, du të më kërë një tokë. E i lëmë ato prahat, në njësë në një. 15.000 vetë, i ka mëjtë Serbia. 450 fëmijë. Asaj nuk i vjen gjëna se vajdojnë. Që kjo prepuzimi jem, për meje kur shtanisën, unë e kom e da 10%. Edhe kryetarit komunës Vitinjës, edhe kryetarit kretë Kosovës. Unë e kom fatë. Unë kom fatë që para 31 vjetë, o konë kryetari Begunës, që ka shkollë pavarësia. Mas 31 vjetë, prap kryetari Begunës edhe e ndryqoj këtë punë mas 31 vjetë. Se njerës nuk e dinë, të atërish po e dinë. Ku a maj, që shë maj. Edhe të falenderoj kryetarë, me konë që ka mundësia, më kuptonë. Shkoj beden për në fikin, bedena, për tjeni shkojnë beden. Me akryu shtrije, në plesnit shkoj, shkoj edhe për dyje, edhe për basërijen, edhe pakës, që. Se po arrojën e jo, o konë delegati Majri, kretë këto katunet e komunet Vitinjës, o dartë natën edhe ditën, me shkuve me thirë në përshpia. Në thirë nga përshpia, atëherë ka posë miletë, ku po shkonë të kush, po shkonë të njënka me Shtinburgë. Kontributin për delegatëve, po thonë, matë modhe në ka dhonë Vasari Sulemoni. Por nuk është që di, Vasari Sulemoni, Gursari Sulemoni, ajo, familja unë të më tonë. Falëndirë. Tash të kaluna për hapë një plakën.
Është që të pika shkurta që shë keni morë vendim me ardhë në Ljubisht, iniciative kujna o konë, sa delegatin i konë këto, cili ka qenë qëllimi i kësaj mbledhje, shka u vendosë këtë mbledhje dhe a ka pas nëj incident, a ka shku si pas planifikimi? Unë e mas parë jam i knaqën që marë pjesë në fshatin Ljubisht, i cili ka organizu për mbledhjen e kuvendit vitinjës, edhe sot ja kemi vu plakon për kujtimore muzeu i fshatit Ljubishtu, edhe familjes Ibrahimi. Edhe jam i knaqën që i kam edhe kolegë këtu delegat, e kam Gjelalin edhe Selverin, po edhe të ndjerin me Tushin, i cili ka vdek para një muje gjysa sa ka vdek, edhe këta fshatarë që të kanë marë pjesë, ne kure kemi organizu qashtën e Dykorrikut për me mbrojt kuvendin e Republikës Kosovës atër, o konë Krahin atër, edhe kemi edhe për kraje të gjithë delegat të kuvendit vitinjës, me në krye me kryetarin e kuvendit atërshëm Refik Ahmetin, edhe sot nuk di knatësi matë madhe që kemi vendos një plak për kujtimore këto në Ljubisht, se kanë qenë organizator gjithë Ljubishta, po me gjithë atom rezikun matë madhe ka morën a i plaku pjarë jamin Brahimi a i mësteqja. Brahimi, i gjëve. Edhe a i ka qenë numër një në shenjesën e por për okupatorit së. Po me gjithë atom o konë organizimi mirë, kemi shpëtu me faqet bardhë, edhe i uroj Ljubishtës edhe familjes Ibrahim, i uroj suksese në tarmën, i shala kur zotin i kujhup. Ju falimderit. Po du më dhejtë, sa kone rëzikshme mu pas identifiku veni ku jeni të majtë të takimi në atë kohë? Po aty dhjetë se rëzikshmëria e okupatorit sërb, gjithë kishmi qenë në burg. Po me gjitha ta fatë kemi pas, edhe kemi kalu mirë, ka qenë roja e mirë në tre rrethe, edhe kemi shpëtu, e kemi mbajtë, kemi edhe përkraje Dykorrikut. Dhe më thonë përkraje e gjithë... E gjithë delegatit kuvendit vitijës, edhe kroat, edhe shqiptar, ka qenë unanimisht përkraje Dykorrikut. Ju jeni dëshmitari gjallë atë në gjallë? Ne jemi dëshmitari, kam edhe kolegë këtu, Gjelalin edhe Selverin. Ju falënderit. Falënderit, shumë dhe këtijë. Shumë. Urime. Vazilal, tja, dojnë me thonë të një dy fjollë, me qenë se ta përmen një emnin, edhe ju këti qenë dëshmitarja sa i kuhe. A kiti shka me thonë, që shë kujton t'i këtë ditë? Që ditë se u të qëta është? Jo, ditën e asaj ati momenti. Pa, e konë kogje rëzik, se ato e rëthonë e konë që ashtë të gjatë zakon shme. E dhe normal, da kemi shpëtu mirë këto, kemi shpëtu mirë. A kanë ditë shumë njerëz në fshatë që i ka mu mojtë këto në kjo takim? Roja ka pas, roja në tre, së kështë që ta vastrija, tre rritha e konë roja. Për me mujë në adim, bide mas mërë me, ose me netë një pritë, ose me ikë. Një shashtë ashtë do konë. Qashtë? Unë me të dyrë, këmë pasë në ajtë, dhe përsi mirë kanë mirë. Mirë kemi kalu, kemi ka përsi mirë edhe s'ka pas problem. So ka zxota a i takema, e din, so ka përsi mirë. Me thonë një ura, dy ura, gasi po. Po diskutimi ka pas, shumë ka pas. Ti, profesor, të virja, a që shë kujton atë ditë ato momentit, asaj kuha? Po, unë pak edhe në fjallin hyrë se fulja. Unë si Selver, si delegat edhe fshatari Ljubicës, kum një obligim shumë të masë, se kum pas fri. Mësë përna ndodhë ndo një ekses, përna vinë policia, përna arrestojnë. Edhe darsmi të nana, këtë gjoja se na i kemi shpionu, i kemi lemru në pushtet. Po, falë zotit edhe vendosmenin se fshatarve dhe edhe atë në rojeve, shpetu më letë, s'na kishë lejmë në kërkosh me gjithë se di që ka pasë edhe pashpunturë. Këtu po, që atë ishën konë bombura, s'na kishën pas lejmë ru, edhe shpetu më. Profesor, më interesant ty me të kytën, që kjo më lidhë, që kjo takim, a o mojtë edhe në për vendet qera, a o mojtë për komunën e vitis një vesh në Ljubisht? Jo në shokën. Më mledhja e parë, masi në kanë largu prej vitis, si ku vendës, në kanë leju mo, që si leju në dhe Parlamentin e Kosovës, o mbajtë në Ljubisht, mbledhe e parë. Mbledhe në dytë e këna mbajtë në Smirë. Po, unë e pëllumë këmë qenë iniciatorë, këmë përpozu, sa shorë, na polionë, parë gjojnë këtë, se vendim, mashtë nga vendime, i gjykojshmi Serbijë.
ashtu e bëm një grup punus për këtë kuvendit edhe që ta shkatkar në të në njëftojmë delegate. Bëllum në atë grup punus më ka pas përpëzu Gjelali edhe mund, këm qenë në Rëfiki edhe 5 vetë kemi qenë këtë. Edhe më pismijës me kemi ndërprej, s'kemi majtë në lidhe tjera, e kemi përcjitë situatën. E unë e falendrej shumë Rëfika Metin atë ditë që murë vendim, që thashtë dhe në fjallin hyrëse, murë vendim edhe në ashtë në policia, na nuk po ikmi për këtu. Letë në arrestojnë edhe falë zotit shpëtumë gjithë, pa në arrestu, vendimit i morëm, në letër, janë atë të shkru më dikon sigurisht, ju falendrej shumë. Pas shyrja e fshatit të bisht, o tregu për shemën dhe në dykorikun, e vimit pikove. Do të thotë që në Libisht, në Teti, o koni jashtë zakonisht. Se e kanë ditë fshati, jo shumis, apo e kanë ditë që më hotë, po në Teti, që i ka dhonë as këtë pas shyrë, të në Teti është fakti që nuk janë zbulu. Jo, nuk ati është e farë, e kryesuja, këtë i kryesuja. Unë po të garantoj që Libisht e ka ditë këtë. Uniteti tënë ka të regu se nuk u morë veshë që kina mojtë në djede kërkush. Edhe unë e besoj atonë se i falenderoj shumë se ata e kanë mojtë fjallë. Edhe nuk ka të regu kërkush se që të mojtë në djede e kuvendit vitijës për kërkujet kuvendit Kosovës. Me gjithë atonë, po ma shumë t'i falenderoj ati pjokët Brahimit në djerit, po. Po, edhe mirë një ojë e kanë mjë dha. Kryjët e matë. Po. Këtu kërë majtë kjo, o koni me kamerë një djallë, së feja përmeni e imnin. Jo përmeni, asë për kërë gjonë. Vecë pak se vërë. Ja, ja di, pasë ka dhonë këtë. Kësi të le fjallem kjo majtë, diskutime, kretë është e në gjithume. Edhe e kanë firmohë, si cili kanon shkru. Atë kaset e ka një mogilës, nuk vepë. E dyta kaset, mas luftës, une zadin jem Arbeni, me televizionin e tërpezës, që është në vitinjë, a që shëkojmë në Arbena që to? Iljerë. Kemi shku në Letnicë, e kemi incizu Minken. Minka nuk fletë veç për dy korekë, po fletë tënë kohën Jugoslavia shka ju ka bon shqiptarëve. Edhe aj nuk pëhep kasetën. Edhe une pëthom këto, edhe ku me shku mi thonë Sokolit, po parëzit harrova. A di nërshu Sokolit. Na nuk jemi shkije. Kjo është e shqiptarëve, kjo pavarësi, ata duhet mësë madhashin mungë, mësë madhashin Basrijës, me publiku vetë në televizion, se nuk ka ndodhë kërkun diskutimi më në qyduë. Ren i ketë delegatëve edhe mu firmosë. Tani kjo Basria ka shku i kathirë delegat, na për shpija. Që ka që porta, bëllësit? Kjo në tjetë në histori që aty. Ti ki jetu shkru histori, o të në shkru një histori. Që tashti kini me pa, që s'ka me pas në Kosovë, në shtjas në trojet shqiptare. Që që kjo? Që ka që s'ko ma shumë? Tu du të mi falendëru unë dy fjalli gëmë. Përveç ljubishtazve që e kanë majtë të një kuvend, se kuvend është kërë, nuk është të bim, nuk o mledhje, nuk është po kuvend. Kuvend i përkrajës kushtetutës Kosovës. Jo, njës një hap historik i kushtetutës Kosovës, edhe i shtetësis Kosovës. Dhe të një falenderu edhe atë në delegatëve, pa morë parasysh kush kanë qenë, pjesë matë. Po dhe të një falenderu edhe ljubishtazve krejtë, përgjësi. Ka dalë pa ekseset, në basë në diseta që në dëgjova, ka dalë pa ekseset, ka pas rezultate, është një histori që jo punume, jo vesh ljubishta, po kejtë Kosova, ko odër kejtë Kosovës, ka nënë kontribut delegatë edhe qytetarë të ljubishtës. Dhe të është kontributu malë. Unë vështë të fjallë, po ta mi thonë,
Dikush ma pak, dikush ma shumë, po është kontributi i përgjithshëm. Më thonë, nuk është individual, është historik, që të unë përgjithsi, jom edhe krenor që jom i Lëvizjes, se e kitë kjo. Edhe i përshëndet gjithë ata që kanë marrë pjesë, edhe ata që kanë kontribuë, njëra ndryshme. Jo vetëm ajo histori që kam mes, po deri në barem të luftës o për krahë. Nivel qytetarëve të Kosovës, si qytetarët e Kosovës kanë dhënë vlerat më dha, kanë dhënë diaspora, që dikush nuk i përmend, kanë dhënë, do të thonë, o dhënë gjaki, janë dhënë dëshmorët, të thotë këto janë që na, si popull edhe gjenerat, jo vetëm na me e vjetër, por edhe gjeneratat e reja duhet me ditë që o dhënë kontribut edhe sot dhe kemi shtetin e Kosovës. Këto kisha me thonë edhe i falenderoj, a? Ta lidhë me Boshatin edhe me Ametin, me Ametin edhe me Boshatin që i folën. Këto delegat që janë, edhe sot që jo kuvend i vitinjës, për që ato është lybishta, ose begunca, ose si cili fshat me pos këshiltarin e vetë. Se këshiltari vetë ja di gjonë, rethin, ja di gjonat e fshatit lybisht, ku ka më nëriqë ambulanta, ku ka më nëriqë rruga, ku ka më nëriqë kanalizimi. Për ato vëtuhet njeri duhur, duhet më vëtu. E jo vesh me vëtu edhe me metën që aty me shkun kuvend edhe mi nu durët kryç edhe me ne. Edhe na me pas nejtë si delegat kuvendit, pa e mojtë mbledhjen këtu në fshatin lybisht që ka qenë rrezik. Unë edhe për qëto thasë se i falenderoj lybishtën shumë, se e kanë ditë krejtë. E kanë ditë, po fjolla o mojtë grështë. Qisë ka tregu që jo të mojtë mlidhe. Për qëto po thamë, votone t'juvin, votone njerin cili e meriton me votu, që i punën për fshatin e ju. Unë e shëvë i bine, këmë po, mas po këti 10 hera, 15 orë të krytori për qëtë rrugë, që ka qenën, qëtë rrugë që janë shtruet do sene. Edhe kjo ka kontributin e malë për lybisht. Kaq, veç, isha la suksesi. Dhe bërë nëse ti si kretori ka thune, qyshe vlerësan vendosin qësaj plogit? Me mëndë shatë, da kiti shka me, që të ta mërmenja një dy fjallë, nëse kiti. Unë? Vendosin e plogë sot këtë që e banëm kërmashat e. Kjo, dhe me thonë, është një histori që nuk humpët, historija sa do kuda që i vanohet dhe në qeshë, mirë po, mu nuk po mbilqen, dukur rigu i para luftës në Lëvizje dhe dukur rigu i bas luftës në Begunc. Besoj që do të më ndryshu një una. Ve, ndryshu për ndryshu, dukur rigu do të cestohet Lëvizje. Se kem edhe të Burgos, në Asufin edhe Gjevatin. I kem argumentet, i kem dëshmitarët e gjallë delegatë e kuvendit. Edhe. Që shumor vendimi me ardhë delegatë në Lëvizje për Vitinjës, edhe kush e ka pas për obligim këtu me i prit e me i pru deri te vendi këtu ku jemi. Ju ka qenë shumë sekrete. Unë jam marrë, jam njëftu për mes e krejimit dhe gjevatit me e krejimin, unë mas e krejimit. O konë vendimi, mës me ardhë këtë rrugën kryesore, se ka qenë shqitori aftu. Po me thyë rrugën, pi që ishë mës me marrë të poshtë edhe ku dhinë të dërajeme, ku më pasë për punterinë. Për fatë, aty ka hinë ka dalë gjithë poshë edhe ka mujtë më smeronë si. Unë ku më naja të dëbyrë, të ku më pasë për obligim, mi orientu, mi drejtuë, ka me orë. Edhe ka në orë këto, ta shte shumë me derën, për me saj një me këto. Që këto është hymëja që kanë hymë delegatë. Kjo është borënja, shpija mu, pëndërinë e kumpas, po është tashtë së punën. Fati ka qenë se të pëndërinja kumpas shumë punë, edhe ka hynë ka dalë gjithë koqë. Edhe për mos më ranë, si e këmë vendosë me orë delegatë supari.
shtetë dy kush edhe kanë marrë pjesë. Unë e kumë pasë prozikim të dyrë me najtë aty edhe kanë mërinë, pësë kanë mërinë në shumë, 2-3 Nuk kanë orë, do më honë për një herë. Nuk kanë orë për një herë, dhe kanë gjohë. Me shka kanë orë, për që kanë? Me shku kanë orë në me të herë, nuk i dhjë, po që që ishte të kushtë i njërë në konë. Dhe momentin që kanë orë, në i tosha se janë të menë, të më në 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 lirë, të më grejtë të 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 Kimi paraqitet? Ajo, stop. Ne në kërkesën e delegatëve të kuvend të njërë, ku formu një grupë prej 7 antarësh, ku mëndaj delegatë, edhe shkum të shoku Jusuf Zenullahu, kryetari këshillit zotit të kuvend të njërë, e një kosisht edhe të Haki Adrovisi, nën kryetari kuvend të njërë. Biseduam edhe me njën, edhe me tjetrin, shoku Jusuf Zenullahu, thotë se une nuk e dije kush ka urdhnu që dyrt e kuvendit krajnor me qëllim që delegat të kuvendit krajnor më stin në salën solemne, nuk di kush ka urdhnu që ato më stinë.
kjo s'ka ndodh me sigurin në historinë botërora si do të ndodh. Delegatet jote që i kanë gjithë dherën mbyllën këto të kuvendit, por edhe anën tjetër këshillin ekzekutiv na kanë ndaluar rrepsisht të hymë. Një grup delegatëve na ka marrë dhe milicia, na ka bërë pyetje, na kanë këshilluar të shpërndajmë, të shkojmë se sot s'ka mbledhje. Ne ju thamë se shtëpia jonë është kjo. Do të rrim këtu, do të presim, por pa të nevojë deri me datën 5, kur zotria Gjorgje Boshovic ka caktuar mbledhjen e kuvendit, e atë të jemi gjithë së bashku. Të gjithë delegatët ekziston nga dëshmëria që ne ta mbajmë me gjithatë mbledhjen. Të pranishëm janë 122 delegatë dhe kvorumi ekziston. Kjo situatë është e pashembullt në historinë e njerëzimit. Jemi të deleguarit e popullit edhe do të qëndrojmë këtu. Kjo ka qenë një scenario e përgatitur për shokëve nga Serbisha dhe nga kryetari Boshovic. Me zishë që ne një grup delegatë është tentuam të bisedojmë me kryetarin e kryesisë shokun Hysen. Mirë po, ai nuk e pa të ullës të në pranoj, mos të mashtrojnë ata se na do të shkojmë prej kuvendit, po do të qëndrojmë, deri sa kanë më realizu kërkesa tona. Si që përshini jam në mesin e delegatëve, asë që e di se kush ka ordnum që dyrtë e kuvendit të ju mbyllën delegatëve. Kjo është ndërtesë e delegatëve. Dhe sa unë di, nuk ka ndodhë asë njëherë që dyrtë e një kuvendit të ju mbyllën delegatëve. Po që të kryesi e këtë mbledhje, më autorizuan, apajtoni me këtë propozim. Në këto pikë të rendë të ditës. Shqetimi projektarë të rritë e prej... Shqetë një lutëm! Prej 49 deri më 72 për substitutën e Republikës Socialiste Kreative të Jugoslavis. Si pikë e parë, si dytë shqetimi i propozimit të kryesisë Republikës Socialiste Kreative të Jugoslavis për fyrje në ndryshime e substitutës e Republikës Socialiste Federative të Jugoslavis me nxjerrjen e Konstitutës së re dhe në të pika e tretë shqyrtimi i propozimit të kryesisë së Republikës Socialiste të Serbisë për nxjerrjen e Konstitutës së re të Republikës Socialiste të Serbisë për të dhënë mendimin dhe si pikë e katërt iniciativat. Meqense jemi këtu të punu në kushtet jo normale, propozoj që të kalojmë njerë në pikën e partë të rëndë i ditës, mos të lezëve përsëri, rrëth amandementeve të kefi. Kemi marë mendimin e këshirët ekzekutiv, në dhe të komisionit kushtetarë të Kainës, dhe se propozoj apajtoni me vrejtet të cjatë janë dhanën në mendimin e këshirët ekzekutiv. Komisionit kushtetarë të pranë Kainës Socialiste Autonome të Kosovës. A e një për atë mendim të komisionit. Me qenë se avrati kush fundër? Jo. Apse në ndikush? Jo. Ju falemderit. Kalojnë në pikën e dytë të rendit e ditës dhe shqyptimit të propozimit e kryesisë Republikës Socialiste Federative të Jugoslavis për hyrje në ndryshime e kushtetutës e Republikës Socialiste Federative të Jugoslavis me nxjerrjen e kushtetutës së re. Moment, edhe për këtë çështje kemi mendimin e komisionit kushtetutar të kuvendit krajnor. Prandaj, me qenë se punojmë në kushtet jo normale, sigurisht kishte pas shumë diskutime rreth kësaj, prandaj e propozoj që të aprovojmë atë me mendimin e Komisionit Kushtetar të Kosovës. A pajtoni me këtë? Kush është? Me, natyrisht të aprovojmë mendimin e Komisionit Kushtetar. Aty është faktikisht e precizuar. A është dikush fundër? Jo, absolut dikush. Jo, jo, ju falenderit. Kalojmë në pikën e tretë të rendit të dytës, të shqyrtimit propozimit të kryesisë së Republikës Socialiste Socialiste të Serbisë për nxjerrjen e kushtetutës së re Republikës Socialiste të Serbisë për dhënie e mendimit. Edhe për këtë pikë, meqense jemi në kushtet jo normale, sigurisht kishte më pas shumë diskutime, prandaj propozoj që të shkojmë me mendimin e Komisionit Kushtetar të Kosovës. Apo jetoni me atë mendim? Kush është për atë? Aku të kusot e shku në propozimin e komisionit kushtetuar. Ja, në një, që delegat e komunit të se bonë kemi, që të konstatuar, me në shkemi që kam bo delegat, a existon forumi i përdo? Për këtë dhejë, për këtë konstatuar, jo. Ate mundim edhe qështash me konstatu se është grupi që ka marrë në shkëtë të në nërë është që përshinë më gjyre pështina. Prezent janë, në basë të listës të...
Se në shkuar prej 114 delegat me në eksa iniciativë për zhjera për qëtë të zhjera. A o të kusë të janë i të nëmë të Kosovë? Naturisht. A o të shkurtar? E kusë është u otu, a o është dikusë fundër? Jo. Atë se nëmë dikusë? Jo. Ju falenderit. Pra dhe kemi edhe konstatori se u aprovu iniciativa për nxjerrjen e kushtetutës së Kosovës. Prandaj që propozoj edhe kemi edhe një deklarat që në do të edhe dhe shoku Marem Shabani, unë shoku Marem Tuke unisur nga vullneti shprehur vendosmërisht anën banë Kosovës nga shumica e popullësisë Kosovës, vullnet ky sublimuar edhe në deklaratën e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, për pozitë të re kushtetuese të Kosovës, si dhe duke unisur nga roli dhe pozita e kuvendit të Kosovës si organ përfaqësues dhe kushtetut dhënës me lartë i pushtetit dhe i veçeverisës në Kosovë, kuvendi i Kosovës solemnisht shpallë deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabartë në kuadër të Federatës, Konfederatës të Jugoslavisë si subjekt i barabartë me njësi tjera në Federatë, Konfederatë. Në një, me këte deklarat shprehet dhe shpallet qëndrimi burimor kushtetues i popullësisë si Kosovës dhe këti kuvendi si akt i vetëvendosjes politike në kuadër të Jugoslavisë. Dë, ky kuvend, duke u shpallur nga ona e tij dhe në nivel të tij Kosovën si njësi të barabartë Jugosllavi, në bazë të principeve të demokracisë autentike, mbi respektimin e vullnetit të njerëzve dhe të kolektiviteteve njerëzore dhe kombëtare, tret konfirmimin e këtij akti konstitutiv të tij në Kushtetutën e Jugosllavisë me mbështetje të plotë të opinionit demokratik në Jugosllavi dhe të opinionit ndërkombëtar. 3. Ky kuvend Kosovën dhe pozitën e re kushtetuese të saj e konfirmon si bashkësi politiko-kushtetuese dhe pozitë politiko-kushtetuese të përbashkët qytetarëve dhe nacionaliteteve të barabarta të Kosovës, ku shqiptare si shumicë e popullsisë së Kosovës dhe një ndërpopujt me numerik në Jugoslavi, si dhe sërbet dhe të tjeret në Kosovë, konsiderohen popull, komp e jo kompsi apo pakicë komptare. 4. Në ndërkohë, deri në aplikimin definitiv juridik të kësaj deklarate kushtetuese, kuvendi dhe organet e pushtetit të Kosovës, marrëdhëniet e tyre në rendin kushtetues të Jugoslavisë, i mbështeten në kushtetutën e fuqisë të Jugoslavisë, e jo në amandamentet e kushtetutës të Serbisë të vitit 1989, me që rast bëhet edhe anulimi i vendimit të kuvendit të Kosovës i datës 23 mars të vitit 1989, mbi dhënien e pëlqimit në këto amandamente. Kushtetutës së re të Kosovës tash e tutje do të komunikoj publikisht me këtë emërtim, duke emërtuar njëkohësisht bashkësinë shoqëro-politike organi si cilës është vetëm si Kosovë. Delegatët në shkruas të deklaratës 114 delegatë të kuvendit Krajini Socialiste Autonome të Kosovës. Ju falendohet, a është dikush kundër? Jo! A pëse në? Jo, falendohet. Në orë, krejt delegatë.